Konferenca ndërkombëtare për gratë, paqen e sigurinë bëri bashkë në Prishtinë disa krerë shtetesh. Si përfaqësuese e vendit mikpritës, Vjosa Osmani tha se në thelb të këtij edicioni është adresimi i dhunës seksuale, ndryshimeve klimatike dhe fuqizimi i grave në të gjithë botën. Përzgjedhja e dy temave kyçe për këtë edicion, nga njëra anë dhuna seksuale në lidhje me konfliktin dhe siguria klimatike në anën tjetër, nuk janë rastësi dhe në përpjekjet tona natyrisht kemi adresuar të gjitha sprovat e kohës, por na duhen edhe leksionet e të kaluarës në mënyrë që të ballafaqohemi suksesshëm me të ardhmen. Është e rëndësishme që të përgjigjemi nevojave të grave dhe vajzave për t'i fuqizuar, për t'i mbështetur dhe për të krijuar një mjedis të sigurt për të gjitha gratë kudo qofshin një herë për gjithmonë. Për presidentin shqiptar Bajram Begaj, rajoni ynë është përballur me luftra të përgjakshme, ku barrat më të madhe e kanë pasur gratë. Ballkani perëndimor ka qenë dëshmitar i konflikteve të përgjakshme që kanë lënë shenjë të paharrueshme në tokat tona, por edhe në zemrat tona dhe gjithmonë do të mbetet në kujtesën tonë historike. Ndër ata që kanë mbartur barrën më të rëndë të këtyre konflikteve janë gratë. Ato kanë qenë cak i dhunës, torturës, janë nënshtruar poshtërimit dhe spastrimit etnik. Këto konflikte na shërbejnë si rikujtim i dhimbshëm i çmimit aq të shtrenjtë të paguar, veçanërisht nga gratë. Konferencën e përshëndeti edhe ish sekretarja e shtetit Hillary Clinton. Mua më kujtohet mirë vizita që kam bërë në kampët e refugjatëve në Maqedoni kur kam qenë zonja e parë e SBA-s dhe duke dëgjuar kosovarët që ishin larguar të më tregojnë rrëfimet e masakrave e të tjerë. Ne bëm thirrje në NATO që ta ndalë këtë spastrim etnik. Pas kësaj u dhëtuam në Kosovë dhe takuam njerëz që rindërtonin jetët e tyre. Ndërkohë, presidentja e Slovenisë Nataša Musar tha se dhuna seksuale duhet të ndëshkohet dhe se kjo duhet të jetë prioritet global. Konferenca do të vijojë edhe gjatë martës.